Së Panorama TV jemi sërish bashkë në hapësirën intervista, do të flasim tani më gjerësisht për ngjarjen më të rëndësishme të ditës së sot me kërkesën që SPAK i ka çuar Parlamentit për heqjen e imunitetit nga ana e Komisionit Posaçëm për mandatet në Kuvendin e Shqipërisë për heqjen e imunitetit të zotit Arben Ahmetaj, ish zëvendës kryeministër, tani aktualisht vetëm deputet. Për diskutuar më gjerësisht mbi këtë temë, kam në një komunikim të drejtë për drejtë juristin Jordan Daci. Zoti Daci, përshëndetje, mirëmbrëma, faleminderit për kohën që na dedikuat. Përshëndetje, mirëmbrëma, faleminderit ju për mundësinë. Si e pat sot kërkesën e SPAK drejtuar Parlamentit për heqjen e imunitetit për zotin Arben Ahmetaj? Korriku ka nisur intensivisht i vrullshëm, fillimisht ngjarje e rëndësishme ka qenë ajo e rrajave në Fushkruj, ku antar të këtij fisi kanë dhunuar dy pjesëtar të fisit Maja për një gurore në zonën e Borizanës, më pas patëm shkarkimin e ministrit të brendshëm zotit Bledi Çuçi, e më pas emërimin e zotit Avlan Balla si ministri i brendshëm, e sot, pikërisht sot me nisjen e javës së re, kemi urdhrin e SPAK ndaj kërkesën e SPAK ndaj parlamentit për heqjen e imunitetit të zotit Ahmetaj. Po normalisht ishte një kërkesë përgjithsisht e pritshme, duke patur parasysh zhvillimet e detajuara që kanë ndodhur në raport me organin e akuzës dhe me hetimin e kësaj çështje. Ishte krejt e mundshme që kjo të vijonte me këtë kërkesë. Kjo për arsye se vetëm disa ditë më përpara ju e dini që zoti Ahmetaj u pyet në cilësinë e personit nën hetim. Dhe sigurisht duke patur parasysh natyrën dhe shtrirën kohore, por edhe atë çfarë ka ndodhur me raport me inceneratorët, ishte e pritshme që ky veprim ndodhte. Duke i shtuar kësaj pjese edhe pjesën e diskutimit të një seri provash, të cilat tashmë janë njohur publiku në mënyrë të tërthort, dhe që është lidhur dhe një seri veprimesh procedurale të mëparshme që ju e dini, në raport me kontrollin e banesave të bashkëtuesës apo ish gruas, dhe njëkohësisht edhe vendosjen e sekuestrës, veprimet të cilat u kundërshtuan deri në gjykatën e lartë dhe nuk u pranuan pra pas sukses në raport me zotin Ahmetaj. Nga ana tjetër mendoj se ky është vetëm jemi akoma herët për të thënë përfundimin e aferës së inceneratorëve, kjo për arsye sepse inceneratori i Tiranës tashmë akoma nuk ka marrë një përgjigje dhe SPAK është i detyruar dhe proceduralisht, por edhe nga pikpamja e interesit publik që të japë një përgjigje edhe për këtë. Vjojnë pagesat për inceneratorin e Tiranës normalisht? E t'jemi sinqert, vimi pagesave për inceneratorët është gjëja më pak kuptim, të cilën jam munduar ta kuptoj në çdo lloj aspekti, por nuk arrit dot ta kuptoj. Kjo për një arsye se shteti justifikohet me idenë që kemi kontratë edhe kontrata është fuqi, në fakt është e njohur botërisht dhe për këtë mjafton që ti merre një mendim avokaturës shtetit apo nuk e dim nëse ka dhënë vendim dhe nëse ka dhënë vendimin favor apo jo, kjo duhet parë dhe mund të jetë ndoshta edhe pjesë e hetimit se s'bën edhe pagesa duhet shtrihet hetimi i SPAK, por mund të kërkuar mendim edhe nga ekspert ligjor të pavar ku dihet që një kontratë është absolutisht e pavlefshme me disa rasteve ku është produkt i një vepre penale siç është. Pra ne tashmë kemi të dënuar një seri personash të cilët janë pra kërkohet dënimi i tyre në mënyrë përfundimtare, pra janë dhënë pretencat, nga ana tjetër kemi arrestimin e shumë personave të cilët janë pikërisht për këtë ngjarje dhe thua që kemi problemin e zbatimit të kontratës, unë nuk e rrit dot ta kuptoj. Dy prej tyre janë nga rrëdhët e politikës, kujtojmë deputetin Alqi Blako, gjithashtu dhe ish ministrin Koka, të dy pas hekurave tani. Unë mendoj se zinxhiri i arrestimeve të zyrtarëve të lartë nuk ka përfunduar, besoj që zyrtarët e tjerë të lartë, ndoshta të një rangu të ngjashëm të ministrave, mund të janë të përfshirë, kjo për një arsye se nëse një dokument është firmosur nga 3-4 veta, nuk mundet që t'jap llogari vetëm njëri dhe 3-4 tjerë të mbeten. Sigurisht është një hetim dinamik i cili ka përfshirë një analizë të thelluar të një numri shumë të madh dokumentash shkresore. Në fakt e mira për interesin publik, por edhe e keqe për atyre që bëjnë këtë lloj veprash është se këtë lloj veprash bëhen mbi bazë dokumentacioni. Çka do të thotë mundësia që të fshihen provat apo të tërsohen veprimet, të maskohen me veprimet tjera është shumë e vogël. Kështu që në këtë aspekt besoj se zbulueshmëria e SPAK e përgjegjësve do jetë e plotë dhe besoj që do pasohet nga arrestimet tjera, po ky është vetëm fillimi sepse mendoj që ne e dim që për të paktën për ne që jam avokat mbrojtës, gushti ka rreth 10 deri 20 apo edhe më shumë % të gjithë arrestimeve të gjithë vitit. Kështu që gushti do jetë akoma më i nxehtë se sa vetë temperatura, besoj do kemi
edhe zyrtarët e tjerë të cilët presin radhën, mendoj që tashmë është dhënë sinjali i pastër që në këtë vend nuk do ketë më njerëz të cilët do të fshihen pas pushtetit, apo të shpresojnë që pushteti i tyre do t'i shpëtojë nga dhënia e llogarisë. Është rrjedhë e rregullt, okay, në rregull, përfundojeni ju lutem. Po, po, më thuaj, jo, s'ka problem, po e mbyllim. Është rrjedhë e rregullt kronologjike kërkesa e sot me SPAK-un ndaj parlamentit e dhënë pikërisht sot, sepse ka një vit që ka hetime, janë kontrolluar banesa siç e përmendët edhe ju më herët, të ish bashkëshortes të zotit Ahmetaj. Dhe pikërisht sot u zgjod që të çojë kërkesa në parlament. Ajo në fakt ishte dorëzuar disa ditë më përpara, të paktën me informacionet që mora unë, sot është bërë publike, kam përshtypjen që është dorëzuar me datë 7, nuk e di eksakt. Por të paktën disa informacione që moram duket se me datë 7 është dorëzuar në parlament. Thelbi është ky. Publiku ka një pritje të gabuar, ka edhe një perceptim të gabuar mbi kohën që merr hetimi një çështje, në përgjithësi dhe sidomos hetimi i çështjeve që hetohen nga SPAK. Duhet kuptojmë që afatet procedurale për të cilat ne jemi brenda ligjit dhe prokurori nuk ka asnjë shkelje, janë minimumi 2 vjet, pra që përshkon me zgjatje, kuptohet, se si rregull afatet janë 6 mujore në rastin e SPAK dhe 3 mujore në rastin e prokurorisë përgjithshme. Edhe zgjatën deri në 2 vite dhe mund zgjatën deri në 3 vite kur këtë pëlqim e jep prokurori përgjithshëm. Në përgjithësi, këto lloj veprash, të cilat përfshin shumë njerëz, sidomos edhe njerëz të lidhur me pushtetin, patjetër që kërkojnë për dy arsye hetime të gjata. Një, sepse do duhet që të zbërthehet një skemë e cila paraprihet se s'bën nga veprime në pamje të parë të dukshme, të ligjshme. Pra një zyrtar nuk është përveç se rasteve shumë banale, në përgjithësi gjithë veprimet e paligjshme mashtrohen apo justi mbulohen me veprime në pamje të parë të ligjshme. Po. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë është që sigurisht që nuk është e thjeshtë që të merret një vendim për arrestin e një antarit të kuvendit, kushdo qoftë ai, apo i një ish zëvendës kryeministri. Në këtë kuptim, për mua mos ngutja e SPAK-u për të bërë arrestime të shpejta është një tregus maturie i këtij institucioni, siç ndodhi edhe me rastin e Gjicit, ku edhe pse dole vide famshme, mori disa ditë me radhë, kohë, kreu disa veprime, bëri disa hetime dhe pastaj doli në përfundimin që më të vërtet pas kemi nevojë për një masë. Kështu që mendoj që SPAK-u ka vepruar drejt, pa dyshim që mund të themi ka ankesa, vonesa, këto janë për shkak edhe të ngritjes së SPAK-u si një strukturë fillimisht me ritmet nga dalta, por që tashmë duket se e ka kapur ritmin në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe sigurisht ne nuk mund presim që SPAK-u na zgjidh gjë të lashtonë. Do thonë ne si shoqëri jemi një shoqëri që presim o nga Zoti, o nga SPAK-u, o nga ndërkombëtarët. O nga ndërkombëtarët, po s'bëjmë asgjë vetë. Kështu që detyrimisht duhet që gjithë se cili nga ne ka pjesën e tij në kontributin për zbatimin e ligjit dhe vendosjen e demokracisë. Zoti Daci, ajo që ju quani media jeni faktor kryesor ndërkohë. Zoti Daci, ajo që ju e quani maturitë të SPAK-ut, opozita apo dhe skeptikët e SPAK-ut e quajnë koordinim me politikën, duke marrë për shembull rastin e zotit Koka i cili dorëzoi mandatin para se të niseshin hetimet për të, apo dhe rastin e Ahmetajt së fundit, ish zëvendës kryeministrit, i cili ka hequr dorë nga çdo post, në fakt është larguar nga çdo post, për para se hetimet nisin për të. Pra duke sikur ka një paralajmërim, në këtë rast kemi një rrjedhje të informacionit nga ana e SPAK-ut, apo është mund të quhet një koordinim ky me SPAK-ut dhe majorancës? Unë nuk mendoj se ka koordinim, dhe këto teoritë e koordinimit janë vetëm teori që i konsumon politika dhe që është mësuar që edhe knaqet nga njëherë edhe me ato që thot vetë, fillon dhe i beson dhe pastaj fillon dhe i kshon fort, me thënë të drejtën. Por SPAK-u sigurisht nuk është institucioni më perfekt në botë, edhe ai ka vetat problematike, për shembull sekretet i morë vazhdo të jetë një problem, që nuk lidhet me prokurorët, jemi të sinqert, lidhet me policët ose mëso oficerët e policisë, cilët janë pa kujdes. Unë nuk njoh ndonjë prokuror që ka një profil të tillë që mund të nxjerrë sekret. Kjo pjesa e parë. Pjesa e dytë mund të jenë dhe koincidenca, sigurisht përveç koincidencës një forcë politike e cila qeveris vendin, ka edhe një lloj, siç kemi bërë ne vlerësime dhe kemi thonë kur mund të ndodh nesër, mund të ndodh pas nesër, pa dyshim që edhe unë nëse do isha kryeminist do i thoja, shiko, ti je në një histori e cila mund të përfundoj keq, a ka mundësi të tërhiqesh? Dhe ky do ishte një veprim krejt i moralshëm dhe politik i pranueshëm. Mund të jenë dhe këto raste. Mund të kemi edhe rrjedhje në raste të veçanta. Megjithatë unë mendoj që SPAK-u në rastin e personave me imunitet, nuk bëhet fjalë për rrjedhje as për asnjë gjë, sepse ka një moment procedural ku SPAK-u vetë është i detyruar që t'ia tregojë edhe publikut dhe atyre.
Pra nuk mund të kemi sekretet i morë në momentin kur bëhet më kërkesë. Pa dyshim, jo ndaj atij, ndaj të tretë, dhe po, ka sekretet i morë. Por, midis të tjera, zoti Ahmetaj në komisionin e mandateve, por edhe në seancë plenare, mund të kërkoj fjalën dhe mund të kërkoj të njihet, kështu që një farë mënyrë prokuroria është detyruar që t'jap shpjegime dhe t'jap përgjigje. Pra, në këtë aspekt, përtej manikacioneve që mund të ketë përdorur media apo politika në një farë mënyrë duke munduar të lidh, unë mendoj që SPAK po tregon që është imune nga ndikimi politik, sepse jemi të bindur gjithë që asnjëse ka besuar që mund të kemi këto lloj arrestimesh që kanë ndodhur deri tani dhe që sigurisht për mendimin tim këto janë vetëm se fillimi. Unë mendoj që ka edhe shumë zyrtare të tjerë të cilët janë një hap larg momentin. Deri ku mund të shkojë? Deri ku mund të shkojë SPAK? Për shembull, për çështjen e inceneratorëve kemi patur dëshmi edhe nga sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave zoti Angela Gaçi. Mund të shkojë SPAK deri në këto nivele nëse ka përfshirje të këtyre personave? Po nuk është problemi niveleve, nuk mund t'i paragjykoj njerëzit se nuk e di pozicionin e tyre dhe nuk mund të them që mund të shkojë, mund të mos shkojë, se duket sikur po paragjykoj mundësinë e përfshirjes tyre, se nuk i kemi letrat përpara, do të thoni. Por SPAK me këtë, por edhe me shumë veprime të tjera, përveç atyre që duan të mos e besojnë ose duan ta përdorin për politik, ka treguar që nuk do t'ia di para askënd. Dhe kjo është një lajm shumë i mirë. Dhe mendoj që fal edhe një orientimi të dukshëm të miqve tanë ndërkombëtar, të aleatit kryesor të Bashkuarit Amerikës. Unë mendoj që njerëzit në këtë vend duhet të fillojnë, përveç se duhet të fillojnë të shpresojnë që edhe ky vend do i bashkangjitet herët avonë, urojmë shumë shpejt vendeve ku sundon e drejta dhe zbatohet ligji, mendoj që duhet të fillojnë të mendojnë që nuk është më pushteti vendi ku duhet të shkosh edhe të bësh qetë. Unë mendoj që të gjithë që janë sot në pushtet apo kanë qenë dje, kanë filluar të trembën dhe besoj kanë arsye të jenë të trembur. Dhe do të jetojnë me maktin se një ditë mund të trokasin prapë të dera siç kanë drejt. Normalisht që nuk ka ndonjë vend botë ku drejtësia dënon këdo. Dhe gjithë fajtorët gjenden. Edhe ne do kemi njerëz të cilët do t'i shpëtojmë. Por mesazhi, pra nëse do t'i shpëtojnë, do t'i shpëtojnë për arsye të pamundësisë për të provuar lidhjen e tyre. SPAK-u tashmë është në fazën e konsolidimit, akoma ka vend për të rritur performancën. Dhe ky është vetëm se tregimi, fillimi i një fushate, do thoja, ligjore për të vendosur sundimin e shtetit së drejtës. Dhe pjesa tjetër i takon politikës dhe qytetarëve, sepse shembujt dhe ngjarjet që kanë ndodhur këto ditëve të fundit tregojnë që kemi një problem të madh me sundimin e ligjit, ku asnjë individ, asnjë grup individësh nuk mund të imponohet më shtetit në asnjë lloj forme. Dhe shteti duhet që të tregoj forcën në çdo rast për të dhënë shembull. Miti i të fortëve, miti i grupeve të paprekshme, duhet të mos ekzistojë. A mendoni se mund të ndikoj SPAK në heqjen e këtyre miteve, duke qenë se vetëm pak ditë më parë kemi të freskët të rastin e Burizanës? Zhdukja e miteve ka vetëm një kërkesë. Politika duhet të shkëpus lidhjet me këta grupe dhe ose individ. Në këto moment kur ndodhë dhe ata nuk kanë përkrajen politike, pra në të gjithë botën krimi organizuar dhe politika nuk bëndërve projnë, por kanë ato fushat e veta. Tek ne, për fatin e keq, është këtë në një simbiozë ku krimi organizuar në gjithë botën si regull i buron të ardhët nga trafiku, nga aktiviteti paligjshëm. Në Shqipëri, fatkeqësisht prej vitesh, krimi organizuar po fut duart gjithmonë në buxhetin e shtetit. Dhe ky është në rastet e pakta dhe alarmante. Dhe besoj që kjo duhet të ketë një reflektim të madh nga kushdo, qoftë pozita, qoftë opozita, dhe besoj që edhe opozita do të tregojë maturinë e duhur për të lejuar drejtësinë që të veprojë, pa paragjykuar pozitën e prezumuar si pa fash zotit Ahmetaj. Por nuk mendoj se do jemi përsëri, do përsëritet ajo ngjarja e pengimit të zotit Tehiri atë për kur arresti. Nuk besoj se kjo gjë do ndodhë, sepse ndodhemi në kushte krejt të ndryshme dhe tashmë SPAK-u nuk do i kursente as ata të cilët do të pengonin në një farë mënyrë hetimin apo vendosjen e drejtësisë. Kështu që nuk besoj se ka njëri shanse që të mendoj që t'i vjet pengesë dhe t'i vjet mburojt para as kujt për sa i përket kërkesave të SPAK-u. Nesër do të mbahet seansa në orën 16 ku do të vendoset mbi fatin e Ahmetajt. Gjasat janë që
Parlamenti do miratoj heqjen e mandatit të tij pa patur kontestime, duke qenë se nuk ka patur asnjë reagim të paktën deri më tani apo ndonjë qendrim kundër heqjes së mandatit. Ne kemi një plan që kuptohemi, procedura sipas rregullores në 118 rregullores të vendit, fillimisht zhvillohet në komisionin e mandateve, i cili ka 7 ditë kohë që të hartojë një raport të cilin ia paraqet në seancë plenare. Pastaj është seanca plenare e kuvendit, e cila do të votojë autorizimin ose jo që unë besoj presë që do jetë autorizimi për të vepruar i organeve të drejtësisë. Dhe pastaj në atë moment nuk ka asnjë pengesë, është e gjitha në dorën e vlerësimit të prokurisë së posaçme dhe gjykatës së posaçme për të vlerësuar ata masat e përshtatshme. Por kjo nuk do të thotë që zotit Ahmeta i hiqet mandati deputetit. Mandati deputetit hiqet vetëm në rast se kemi një vendim formës prerë në gjykatë, apo jo? Sigurisht. Ajo është diskutohet ose nëse mungon 6 muaj në parlament. Nëse do shkojnë arrest dhe do jetë 6 muaj, midis të tjerëve është edhe shkak për pranimin e mandatit 6 muajorsh. Drejtësia nuk ka asgjë të pamundur, ëh, zoti. Jemi sinqert, as për zotin Ahmetin nuk paraqet asnjë lloj rëndësie më mandati. Sot përkundrazi mandati deri dje dhe sot mendoj se është vetëm ngarkesë. Po qëse do kishte qenë pa mandat, jam sigurt që do kishte më pak ngarkesë çështja e tij se sa ka sot. Është qartë. Zoti Daci, padyshim që nuk ka asgjë të pamundur, por në rast se zoti Ahmeta i shpallet fajtor, sa rrezikon ai kundrejt këtyre akuzave që janë ngritur ndaj tij? Duhet parë thelbi akuzave, se akuzat që janë sot nuk janë akuza në kuptimin e njoftimit të akuzës. Shpërdorim detyre, pastrim parash dhe fshehje të pasurisë. Duhet ta shpjegoj. Këto janë tre akuzat për cilat dyshohet sot si person i dyshuar. Akuza quhet dokumenti ku pasi përfundojnë hetimet, organi i prokurorisë i njofton akuzën dhe e merr të pandehu personin. Atëherë ajo quhet akuza për të cilën prokuroria përfundimisht vendos. Çka do të thotë që gjatë hetimit mundet që prokuroria të shtojë, të heqë, të ndryshojë akuzën. Megjithatë në këtë çfarë ka sot, gjithmonë duke mos ditur nëse pastrimi i parave ja atribuohet si person që ka bërë vetë veprën dhe ka pasuruar ato apo thjesht që ka përfituar, mund të kemi dy variante. Një që mund të jetë që shkon deri në 10 vit pastrimi i parave dhe ka një variant jo më pak se 15 vjet. Ndërkohë korrupsioni aktiv i zyrtarëve të lartë shkon deri në 12 vite burgim. Çka do të thotë në rast të shpalljes fajtore të këtyre akuzave si janë sot po flas. Për të dallimeve që mund të kemi tek rasti, bëhet fjalë për një dënim mbi 10 vjet. Sigurisht janë disa formula të cilat përdoren është abuzive nëse dikush thot një numër X, këto janë vetëm hamendësime. Absolutisht. Sepse gjykata ka rregulla procedurale dhe ligjore për të vendosur se si bashkohen dënimet, sa janë në numri veprave, rrethana lësuese venduese. Këto janë gjëra që nuk mund t'i di askush në këtë fazë që ne jemi, as vetë organi i hetimit që është prokuroria e posaçme nuk i di sot të gjitha këto. Absolutisht. Zoti Daci, unë falenderoj shumë. Ne jemi shumë kujdesshëm ne që flasim sidomos. Besoj se ishim korrekt. Besoj se ishim korrekt. Ju padyshim, por edhe unë më shumë po flas për veten time në këtë rast dhe të gjithë kolegët që përfshihen, sepse e para duhet të respektojmë prezumimin e pafaqësisë, e dyta duhet të jemi të kujdesshëm që të mos ngarkojmë drejtësinë me akuza të paqena apo me vërejtje të cilat nuk i bëjnë dobi interesit publik. Patyshim. Zoti Daci, unë falenderoj shumë për kohën që na dedikuat dhe për gjithë informacionet e vlerë që na dhatë. Faleminderit edhe juve. Mbas ditë të qetë, paqi.